Rëfimi pazakont i gruas që pretendon se takoi Zotin, pensionistja tregon si u zgjua nga zëri gjyshes. Një grua ka kujtuar momentin e cuditshëm që pretendon se takoi Zotin pasi ra në koma. Penny Whitbrook, 52 vjeç nga Kentucky, u dërgua me urgjencë në spital në vitin 2014 dhe në 2016 pasi kishte vështirësi në frymarrje dhe gëlltitje. Penny, e cila shpesh poston për përvojat e saj në Facebook dhe në podcast, tha për mediat se pasi pësoi shokun anafilaktik, ajo ndjeu se shpirti i saj dhe i gjyshes i u zbulua saj. Sipas Midboard, të dy shpirtrat i than asaj: "Koha këtu në tokë është kaq e strukturuar dhe koha atje me të vërtet largohet nga ju." Pasi pësoi reaksionin alergjik nga ngrënia e butakëve, ajo pretendon se pa një dritë të ndritshme përpara se shpirti i gjyshes t'i thoshte telepatikisht që të qëndronte e qetë. Grua pretendon se kur u zgjua nga koma, u shërua më një herë. "Ne kemi për qëllim të ecim përpara, të përballemi me sfidat dhe të ndajmë mirësi," tha ajo. Infermierja në pension shtoi se përvoja ishte një shenjë e Zotit dhe bëri të kuptonte se do të shpërblehej në jetën e përtejme për vuajtjet e saj.